Tërmeti apokaliptik, media ruse i bën një hon thirrje së Ilir Metës për të marrë masa. Media ruse Sputnik në versionin greqisht i ka bërë një hon deklaratës së presidentit Ilir Meta për një tërmet apokaliptik që kërcënon Ballkanin. Autoritetet në Shqipëri janë në alarm për një tërmet 30 herë më të fortë se ai i Atikës në Greqi, sipas parashikimit të seismologut grek Akis Zelentis, shkruan Sputnik News. Më tej në artikull thuhet se presidenti Ilir Meta i ka bërë thirrje qeverisë të përgatitet për tërmetin katastrofik, letra që u dërguan nga kreu i shtetit te kryeministri Edi Rama dhe ministra e mbrojtjes Olta Gjatshka.